Në 33 vjetorin e lëvizjes studentore të vjetorit, kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se ka rikthyr monizmin në vend, ku nëpërmjet politikave korruptive që kanë ndjekur, ka detyruar rinin shqiptare që të braktisë vendin. Në aktivitetin për ditën e rinis, Berisha denoncoi faktin se Edi Rama me anë të rilindjes së tij u hakmor ndaj vlerave të demokracisë. Në 10 vite ai ja doli të zhbëj një nga një arritjet e 8 vjetorit. Sot ka një njeri, një armik të egër të vlerave të demokracisë dhe ky është Edi Rama që i rilindin faktikisht monizmin. Një kryeministër që së fundi rënben një nga një të drejtat kushtetuese të deputetëve të opozicë. Pa lërë më për qytetarët, se sa mund bëhet fjalë. Është faktur diktatura më genocidale e historisë kombit shqiptar. Përballë kësaj situate të krijuar nga qeveria Rama, Berisha i bëri thirrje shqiptarëve që të ndjekin shembullin e rinisë së vitit 1990. Na përket ne, i përket Partisë Demokratike, të marrë çdo vendim, të bëjë çdo përpjekje për të organizuar shqiptarët në një betejë pa kthim. Dhe ftoj rinin shqiptare të ngrihet lartësinë e misionit të ri, sepse një mosbindje masive e dytë civile apo revolucioni i dytë me mosbindje civile është vendimtar sot për fatin e Shqipërisë. Lideri opozitës e akuzoi Ramën se punon kundër interesave të Kosovës, pasi është kthyer në shërbëtor të Aleksandr Vučić. Po cili ishte pozicioni Edi Ramës në këto vite në raport me Kosovën? Pozicioni më armiqësor se i çdo lideri tjetër në Ballkan përveç Aleksandr Vučićit. Në këtë aktivitet folën edhe protagonistët dhe studiuesit e 8 vjetorit të vitit 1990, mes të cilëve Besnik Mustafaj, si dhe gazetaret Blendi Fevziu dhe Beti Njuma.